Në rubrikën Vox Pop, këtë javë qytetarët në sheshin e Prishtinës I kemi pyetur se çfarë zhanri të muzikës dëgjojnë. Përgjigjet e tyre I ndjekim bashkë në vazhdim. Apo na tregojnë çfarë muzikë ngajnë? Po. Unë më së tepri e dua dhe e ndigjaj popullore, folklorike, po më së tepri tani për tani si lule, si kandela, po si bëlbëll, që duhet të thujmë, unë më ndaj se shkurt e feza. Okay. Prej moshkujve, shkelzem jetisi. Disa së një umë. Hala, së po ngojmë se si jemi të Prishtinës. Ti e këshirë e ketë lojet, gjitha lojet e muzikës. Okej, okay, cili këngëtar të pëlqen më shumë? Për besë, se po së më bëjt dalimi, sepse si cili zhani muzikës më pëlqen. Që që I zgjidhi, që da kanë me losë më të mirë, se atë jonë paka shumë bërim autokton, dhe më dëmonë muzike jona që nëmë parandeshi, ta lavan nuk e adhuroj kështu. Hip hop më shumë. Cili në kërë? Krejt, hip hop. Popullore, kongë të në Shqipe, kongë më të bukur në botë. Cili në kërë? Shytri Aljushe, Biken Doja, Kotera ka qenë qamili vogël, Nëzmi e Pagarusha, Pyqi e Miljoti, kështë më rallë. Me kënu adem? Kom kënu, po tash më ka shtelë zonën se kom dash kom në shumë. Ajo poplore është bërimora, ajo është dam tash që u bon këtë gjendje. Pra qde senë është katru edhe muzikin ka shkatru shumë. Shumë ka shkatru. Kje shumë muzikin më të mirë në botë. Qëfar të në shlojt? Hec nga I muzikë. For krejt. Cëllën ma shumë? Për shembull tradita tonë është shqiptare me çiftelia. Cili këngëtar apo këngëtarët për shembull? Gasht. Ja, veç me çiftelia. Po mora hip hop. Cili këngëtar? Gjetin. E muzikë popullore më shumë. Po mora shumë. Me çiftelia rreth. Gjet. Kush prej tyre? Vëllezër Çetaj. Tong, çfarë muzikë jeton tungu? Johnny Cash. E qua zhojnë në këshumë përgjësi në këtë? Kate ka pak, jona e sa në të veçantë. E të njohë pak më shumë? John Lennon, Imagine.